institucion, kur u bë në 2019. Filloi puna administrative, rekrutimi i anëtarëve të BKH-së, se në 2021 u rekrutu, pra duhet kemi parasysh e kohën e Krajës. Kemi administratën, pra krijoi kushtet dhe premisat që Dumani ta gjente gati kuptimin e dhe të korrat i ka bërë Dumani. Pra dhe Kraja, pavarësisht se nuk ka rezultate konkrete, por ka është marrë me administrimin e SPAK-ut në probleme administrative, pra që nuk kanë bëjnë edhe direkt me ndjekjen penale. Një çështje, për të thënë pjesa më e madhe e çështjes që janë proceduar sot kanë qenë kohës Krajës. Tani dalim tek Dumani. Dumani, po të kemi parasysh, raporti për parlamentin doli shumë kohë më parë që ne e kishim formë të shkruar dhe e dim pak a shumë. Relatimi ose më saktë debati publik në komision u bër para një jave që ikën që u paraqitën gjithë. Dumani paraqiti një sër një numër të madh zyrtarësh, rreth 33, të cilët janë proceduar penalisht për vitin 2024. 33 zyrtarë të lartë. Me zyrtarë të lartë kuptojmë ato që parashikon neni 75A. Tani është pozitive. Gjithmonë flasim te statistikat. Nuk diskutojmë ndjekjen penale, është ushtruar mirë, ka kontestime, po flasim ne flasim si statistik. Pra flasim ftohtë si statistik dhe po, diskutojmë. Të Kjo është një rezultat i Dumanit. Kemi dhe një, më falë, dhe diçka, kemi dhe 10 vetë dhe 10 persona të dënuar me vendim formës prerë zyrtar. Pra është rezultat pozitiv që i korrespondon kohës së Dumanit. Dhe është pozitive. Tani dalim tek ai që vim mas Dumanit. Mendoj që SPAK-u do vazhdoj veprimtarinë e tij normale. Domethënë, titullari i ri të katër personat që kandidojnë plotësojnë kriteret profesionale dhe morale, pra kanë figurë të lartë etiko-profesionale dhe etike si njerëz dhe edhe moralisht. Do jetë konkurrimi i vështirë, sepse të katër kanë vjetërsi në punë. Duke filluar nga Adnan Xholi, është një prokuror i vjetër, i cili është në karrierë, ka qenë edhe në prokuroritë e rretheve, ka qenë edhe në SPAK, ka qenë titullar në prokuroritë e përgjithshme dhe e njeh mirë administratën. Shohim dhe Dolorez Musabelliun, është një prokuror i cila ka gjithë jetën e saj profesionale e ka në SPAK, ka qenë dhe krime të rënda në SPAK, pra ka gjithë jetën i njeh çështjet, njeh çështjet e trafiqeve etj. Marrim Elvin Gogën. Elvin Goga është një prokuror i cili është prokuror me integritet moral dhe profesional, ka vite në SPAK, por ndërkohë ka qenë edhe në për rrethe gjyqësore, ka qenë në prokuroritë e rretheve gjyqësore, ka qenë titullar, ka qenë person i pakorruptuar, njeri i drejtë, kuptimi që i plotëson kriteret për të qenë aty. Pra është një garë e fortë. Edhe i fundit është Klodian Braho, i cili jemi ndjeni për çështje të rënda që ka pasur. Ka pas çështje shumë të vështira, po. Edhe çështje të rënda, edhe normal ka treguar që është prokuror me integritet. Madje në një prej ato që çfarë lexoja, se unë kam shumë pak informacione, por edhe shokun e bankës nuk e ka kursyer. Po, kur ka pasur, se do më thonë, ai ka proceduar penalisht, do ka proceduar se ka menduar që është zbaton ligjin. Pra është një prokuror i cili zbaton ligjin. Kjo tregon edhe një herë integritet moral dhe profesional. Por gara do jetë e fortë. Gara do jetë e fortë dhe mendoni që SPAK-u do vazhdojë në njëjtën linja me duke zbatuar drejtësinë. Absolutisht po. Do filloj zbatimi i ligjit. Sepse edhe Dumani, po ta vësh re, diskutoi që tha dhe rolin e titullarit e drejtuesit me prokurorin e çështjes. E sqaroi, tha, janë të pavarur, tha, unë jap urdhra jo detyrues, tregoj dhe kur ka grupe hetimore që është dhe vetë pjesë e grupeve. Sepse faktikisht edhe nga pikpamja e përplasjes ose më saktë debatit në gjyq, do më thonë, kur përplasesh, kur ke debate, dalje e titullarit është më serioze, pra për çështjet e rënda, dhe është ngrit grupi hetimor. Madje, se po kthehemi prapë te rasti, për shembull, rasti Dumanit, rasti Erion Velis, çfarë nuk i ka thonë Erion Veli i prokurorit Olsi Dado, dhe s'boni kallzim që të arrestote ose të riarrestote, të shtote edhe akuzën e kundërshtimit. Pra, nuk quhet dhunë verbale, pra nuk ka. Pra po të kemi parasysh audion e Erion Velis, ose edhe audio të tjera me persona ndryshëm, është punë normale e debatit gjyqësor. Pra kjo është pak a shumë. Avokat, edhe një pyetje të fundit. Si e patë performancën e Dumanit, me që më ngacmuat para atyre që heton, po e them thonjëza, duke qenë se pjesa më e madhe ishin deputet ose ishin njerëz të parlamentit dhe aty Dumani pati edhe replika me ta. Si e pe performancën komisionin parlamentar të zotit Dumani? Performanca e Dumanit ishte e mirë. pyetjeve që ishin për çështje konkrete iu shmang, me të drejtë, se janë çështje hetimore. Pra, u ngrit çështje McGonigal, tha është çështje në hetim. Presim letërporosinë, edhe për çështje tjera, i tha janë çështje në gjykim. Kjo është një procedurë që veprojnë prokurorët, avokatët dhe këtu të pyes si ish prokuror për të kuptuar, nuk kanë të drejtë që të thonë më shumë se ç'është. Tani është çështje në hetim. Tashi po ta thuash në komisionin parlamentar e dëmton një person tjetër që mund të jetë në hetim. Për shembull themi kemi arrestu filanin që ka lidhje. Tashi ja, a mund u fol edhe në parlament. Edhe edhe personin në pozitë vështirë kur dalin nesër para gjykatës. Pra që t'japi pafajësi. Dhe kjo mund mund të përmendet si numër, për shembull dhe shifra 33, Neve e dimë se kush janë të 33, nuk përmendet emri i personit fizik, sepse mund të marri pafajësi. Në moment që ti e përmend dhe e përmend vetë prokurori, pavarësisht se të provokon dikush, prandaj dalim te provokimi se prokurori duhet të jetë i pavarësisht se të provokojnë ti s'duhet nxehësh. Të kapësh tullën ose ti kthehesh, ore, je je hajdut i thus aty, që aty ti humbe pansi, pra je i ftohtë, i qetë dhe të reagosh, domethënë atëherë kur është për të reagu dhe proceduralisht, pra të mos provokohesh, sepse kjo është dhe të mos humbësh të ruan. Dumani, thash edhe të çështjet që ka pas, e ka rujt atë, ka rujt pavarësisht se ka pasur momente nxehta në seancë, ka momente, por këto është mirë të zgjidhen me avokatin dhe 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 prokurori kur ka debate zgjidhen aty për aty, i jepet dora njëri tjetrit, nuk ka pse trashen muhabete. Shkoj jashtë, jo arrestohet, jo s'u arrestu dhe bim këtë debat sot që krijohet një përplasje për mendimin tim që është e panevojshme. Është e Por që rrjedh vjen si pasojë e një e një rrjedhe shumë të fortë që tani do kemi.